Keni të pera, keni kemi era bisart në Game Cost TV, unë jo me ci, u këthy me GTA 5, jëmë qëtu me motor. Nëse ju kujtohet juve që më përcilni ka herë, po mendoj për këta që më përcilni më para një 5 mujve më do këta zdi sa, e ku më bo një klip me ramp, tu këthy pi rampes nelt, me kjeret ndryshme, po nuk i kena pasë këto kjere treja që tash që në online, që në kontë online qëto treja që në dollë update, po me atë cheats ose me atë script hook menu i kena mundësin mi qitë qëto kjere edhe në offline mod, edhe veç deshta mi u të regu juve që po më vetë një pse po qëtë qasi video Battlefield pa full. I kom edhe një 6-7 qasi video pa full, du me thonë kur luj natën, vetë kur luj, kur zdu me nxiru diçka për Game Cost TV ose diçka veç po du me nxon farë momentet mira, pja fus rekord dhe qka del dhe del videoja, edhe po dalin videoja të mira, po dalin të mira në mu pa, nëse ju pëlqejnë like, nëse ju pëlqejnë bëni qka doni, une e jam jo është miqit, i kom edhe në 6-7 që është që e ma mirë me këshyrë një video se mos me këshyrë asë një video, kush është që ashtu dhe të re like-in, a ma mirë me këshyrë a mos me këshyrë. Qka o ma mirë, këshërë një qatë video knaqëni. Tash e kom instalu objekt, një script hook 3 edhe i kena rampen, ku e kena? Kjo është rampa mbi Maze Bank, që ku është Maze Bank, e tash këshërë një, une, qërë njësa është të poshte, une në këtë video du mi provu një 4-5 kere, ose një autobus ose diqka. E ju, në video në arshme mundeni me më thonë provu një kjerë tjetër, ose far motori, ose biciklen, ose diqka. Na provojmë qëtu 2-3 kere, edhe një kamion të madhë ose diqka, po që kjo rampë më doket në fund atje poshtë, nuk ka shumë e mirë dhe se tesh ka pak, aty edhe nuk muj me këcy shumë, po na provojmë me far keri kësej ma shumë ti, po ju mos arroni me më shkru në koment aty me qëfar keri po doni me këci une ma shumë ti, që e mas pari na dona me marë një kerë, aj mas e na me qëtë motor, që të qepë provojmë me këtë motor, po gjuhem me një herë, tona dona mi lëshu edhe njerëzit dhe të shkojnë të poshte dhe të rëtullohen qërni veç që shpo më bënë bluza, që e ko ishala nuk ngullë me qëtë motor. Kuku, këcej bol kjo motor. Këcej bol, o! Ku! A i rash mbi krya, ku për pak mja i, që sejna me mbyt. Që është duk rampa, ja që kua, po së pëshijet. E kanë bo që të rampë, që tu qenë në fillim, e kanë bo keq se po tesh. Edhe njëre, po shkojmë në eltë. Po tash nuk dona me marrë qëtë motor, e zgjidhim tash një kjerë tjetër ose një aeroplan ose far objekti. Shkojmë tash object spawner, jo, shkojmë të vehicle options, vehicle spawner, që ku i kena Bugatti, i kena Dos Santos Internal, i kena këto X-Tail-Engine Proto, i kena do sende që do kere që nuk i kena pas në atë videon e kalume që e kum pas. Une du me provu që tash me ne i kjerë që qëto. Që së ka heci, më du të me qu këto, se ka kështu pimp. Fuck you. Qërë një mranda full. Që ta shfarkëcimi do me bo kjo. A përshre se pak. Ajde bërë edhe një 360. Ku. E qumë. Ajde tash po provojmë. Që është i qutë. A mundë. O. Kuku. O. Bo. Që shu këthi. Që së ka këthe. Që saj. Që që këthe unë rota. O. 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 Bo bërë këthe u mirë. Qa do me thonë. Ja, ja, që tu e hongrem e që të kjerë, e hongrem, oh. Edhe fund në beti që tu që e... E, që mundë me marrë dhe kreken këto në ndecen, që du me thonë e kena edhe një video me eksperu detin, që e kena një video me eksperu detin me që të ndecen. Që, që tu në arim, që tu në qosh, edhe po provojmë
Me qëtë, a në është të përmore në një gjyrë tjetër? Ah! A tash mos mu këthe? Ma bre, pëse po këthe esh? Pëse po këthe esh, bre? Merhaz! E kena marrë në Battlefield 4 serverin, që dhe thotë shumë shpejt ko me marrë në Battlefield 4 shi me... me jarana të lujt me këta shok vetna po dalim pi qësa janijes e s'pas ka buk për janijes hatë provoj me helikopter edhe s'dona mjep hiq gaz veç dhe t'na qënë të poshte që shto goldin lësho oh. Oh, unë po dubet gra, ej hey. O, po dupe të gra. Qërë, si pe preki token, po më qohet, po më në helikopteri, jo a i sendi. S'po bon, as me qëtë helikopteri, ej, e s'po shkojmë në eltë. Kuku. S'po bon me livriti, tani. Na met. Nisu, titan. Nisu në metë. Kuuu! Qfar lansirat mi më ka bo? Kjo është vdekja. Kjo vdekja me sy. Qyqy, pështova. Pështoj se jo mi fort. Player options. Qa me i biciklet po provojmë. Qësa biciklat forte jenë? Me BMX. Hajde po provojmë me qëta. A jeni gati mu thy? Hajde po thehem. Jepi. Bra. Jepi tash të poshte. Qfar stili, qfar shpicije, që që të qeje kon fundin? Ato e di që, që që të qeje kon fundin une, që? Jo, këcej valoa. Këcej valoa me biciklet. Ku... Bicikla... E paska këcimin e fort. Që si... Modeli vjetër. Keri rria mo i bom si kishë modeli vjetër. Ku që farë shpicije mu rej. Ja, kjo definitisht ku me këcy shumë. Uhu, ambi banes, ambi t'ishtë... As njerës mbriti me kalu që t'rrugje. Që? E mbriva me qëta. Pinelti t'ullë shumë. Mbriva me kalu me qëta. Po shkojmë për marim farë autobusi ose diqka farë... Diqka farë gjigondi, a. E murëm qësine. Këqërëni. E murëm... Edhe po provoj me këta. Së ka njët gjallë. O, mos rrutullo. Mos rrutullo. Ku me po mira farë njeri të dikujna në kryu, shkon mirë. Uuuu. Qfar fati kanë qëta kere dhe qëta njerëzit që s'pëmuj mi ura mbi kry mi bëj. Qe, ma në fund. Fryje. A jena gati me shku të poshte, qëll. Fryje tash. E kom një farë ndjenje se kom e këty kë shumë. Qatë ndjenje e pata. Kuq vara të rimi asë se ka nije. Më falni që ju shkela e. Më falni që ju shkela. Me që të kjerë seksi. Qo ka bon që kjo gjus biciklet e shtu? Ha? Qa e të boti këtu? Ndjenje se qëto njoni prishtin me kjereve ku me kon ekstra. Qërë një qëto? Mos arroni me shkru ju me qka une mu gjujt. Edhe normal, duheni me prit një video eksplorimi detit. Me shku fail me eksploru. Hajde po shkoj me këtë kjerë, nuk e kini pa. Kur me qëtë motor dhe shta me thonë, ka të rota. I shpejt po ma mërmendja se qëtu a fundi. Oh, ho, ho.
E cum dit-o këtu fundi, apo gjen me kesh t'i sërdzoha una, ëta, ë mut, ë sheref, ku janë paret që këtë jeti të televodu policin. Ëta, a do me kesh o ti, që ku i ki edhe ti, që ku i ki, kush do në fërë, kush do në fërë për juve, do një me kesh ju që urdzova une me e motora. Limuzina, me limuzin, që rëni. Rolls Royce. Hajde Rolls Royce, kë, kom ungull. Që të qenë këtë e s'posht, ato e di. Morim kështu pa hez ma shumë. Që qëtu kë kom ungull, se s'mundet. Që rëni që shmbull. Ku, i shkoj shofer shajb na. Po pot ka këty, a ko farkeri për fundi? Spat. Qëvar mafioshi, qëvar mafioshi. Që ku e kena këtu për shambull kësi që jënë Lanë Gjecki. Me Lanë Gjecki, qëre. Qëre kosht. Edhe përfundojmë që të video i hypim Lopes, e grajmë Lopin. Edhe këtejmë me Lop. Po mas pari përprovojmë këta. Qërë sa i bukur është. Me ta knaqë shpirtin. Me bojmë edhe që të gjujtje me Lop. Edhe po përfundojmë këtë video. Ate Lop, po, grajt e poshte. O, Lopo ma e shpejt. Se keri, bravo Lopo. Vec këtëse Lopo, bo së më dështo. A baret. Qashtu Lopo. O, Lop. Lopo e thën, që të livrit. E thëj rekordin Lopo. Shoko mërmendis të ju ka pëllqy që ki video, mësë rënë mi bo share, like, comment, edhe shijem video në arshme.